Me çka i motivon sportistët? Qëllimi im ka qenë gjithmonë me fitu. Majlindën e kom pas, më thonë, eksperimentin e parë të punës time, do mos në aspektin psikologjik, edhe Majlinda ka qenë e të mërshme për kundërshtare. Te klubi ka interesim tash më shumë prej anës të trive që të merën me këtë sport? Mirë mbrëma të ndëruar të leshikues. Aje ka marë shtetin e ri nën Shpatulla dhe bashk me studentet e ti, po i rëzon të gjitha argumentet se Kosova nuk mundet, se nuk bëhet, se ne jemi të vegjel, se ne nuk na duan. Sonte, kam nderin edhe knaqësin që në këtë cikl të emisioneve podcast personale, ta përmbylli me një figur ta them të ndritur shqiptare, i cili me të vërtet nuk ka nevoj për prezantim. Triton Kuka, mirë mbroma, mirë serdet. Mirë mbroma, mirë se u gjej, falënderit për këto fjallë të mira, po shpresoj që i meritoj. Sigurisht që i meritoni, ju vetëm ju, por edhe gjithë studentët tuaj, sepse suksesin të cilin e keni arritur personalisht, por edhe me studentët nxënësit tuaj, rallë kush mund të arri, ju vetëm Kosovë, por edhe në botë, pra nuk ka garë të cilin nuk e keni fituar dhe nuk jeni këthyër duar thotë në Kosovë. Është vërtet që pas përfundimit luftës kemi fillu të punojmë me një entuziazëm të madhë edhe gjatë rrugëtimit drejt sukseseve kom pa diçka të jashtëzakonshme në fëmijët tonë, sidomos të vajzat, një përkushtim, një dëshirë, një vullnet, cilin për fatë mirë e kum gjetë metodologjinë e duhur të punës për ta kanalizuar në mënyrë që të ecin drejt niveleve më të larta evropiane e botërore. Diçka e jashtëzakonshme, por unë po mendoj që fëmijët tanë, në qoftë se kanë një udhëheqës të duhur, në lamin e duhur, pa tjetër që do t'i prekin majat botërore. Sonte do t'a realizojmë këtë intervist në mënyrë pak më psikologjike, do t'bëjmë analiza, sepse për biografin tuaj dhe për punën e kemi realizu, do shta ka 4 ose 5 vite një emision bashkë për emisionin personale, që kemi përcjellë edhe me fotografi dhe video të ndryshme nga puna juaj. Ata që ju njohin, por edhe ata që nuk ju njohin, gjithmonë vlerësojnë me racionalen ose me arsyen mbi sukseset e juaja. Pra, duke u thirrur në disiplinën, si njohës i mirë, por unë mendoj që ka edhe diçka për te i kësaj. Për vetë faktin, sepse besoj që edhe trajnerët të tjerë, edhe sportistët të tjerë e kanë të gjithë disiplinën, por jo të gjithë këtë sukses, pra, qëka është magjia që qëndron të kjo? Po të them drejten, i potencove dy komponenta shumë të rëndësishme që janë disiplina edhe përkushtimi, edhe normalisht njohurit në sportin e judës, por unë po mendoj që për te i kësaj është edhe një dëshir e imja e madhe, edhe rrugëtimi im si trenere ka një storje interesante, sepse ajo që ka më karakterizon mu si trener, si udhec, si një grupit sportistave të sukseshëm, është që unë shëmë dalë asë njëherë, duke eksploru edhe duke hullumtu trenerët matë mirë në botë, ku do që gjindën, prej Japonisë të largë të derin Brazil atje, pjesën tjetër të ruzullit të kësorë, edhe faktikisht kom dalë në zonë si mirë i gjitha atyre mësimeve që i kom kërku edhe i kom gjetë të ekipet matë fuqishme botërore në sportin tonë, dhe unë përmendoj që ndërshta e kom një dhunti që ti kop ato detajet që janë matë rëndësishmet në sport. Unë përmendoj që trenerët e mdhenjë karakterizohen me atë që i shojnë detajet që nuk i shet gjithkush. Dhe më dhënë, sporti jynë është kogja kompleks, me shumë teknika, me shumë loj interesante, kështu që trenerat e mirë punojnë, ndërtohen në detajet cilat nuk ishe gjithë kush. Qka
pra pos këtyre që përmendit teknikave, çka keni pos mundësit mësoni, diçka më shumë, edhe në anën psikologjike, sepse edhe loja është psikologji në vete, pra përgatitja emocionale, psiqike, paragorave, apo edhe gjatë zhvillimit të ndeshjeve? Po pjesë e pandashme e mozaikut ndërtimit një sportistit është njohja psikologjisë ati sportistit. Dhe më thonë, unë mund të them që këtu shquhem për... Sportistit të anës kundërt? Apo vetë po mendoj, sportistit veta? Po, nëse komunikimi im me sportistin ose sportistin tash, në këtë rast sukseset ma të mdojën gjinisë femrore, që është edhe ma komplekse. Pse? Po, unë po mendoj që me vajzat është ma letë me punu, sepse kur nuk ndalen, e kanë përkushtimin edhe qëllimin ma të theksum se meshkujt, por në anën tjetër, me vajzat, ndoshta, sidomos në atë moshën e adoleshencës, është kogja filozofi me imbajt në sport, nuk është letë, sepse kalojnë në për një fazë që është normale për gjdo vajzë, edhe në cilën fazë normalisht është fështirë me e fitu betejën mes të mbajturit në sport edhe jetës. Kur të them jetës, po mendoj në jetën e vajzave të reja që është shumë normale. Kështu që sporti kulminant e ka që të specifik. Në qoftë që... A ka mosh, pra, ky sport. Deri në cilën mosh mundën vajzat në arit. Po shtyhet moshat, të ndrejten po, të ndrejten shumë kategori në sportin tonë, ka shumë sportiste, për sportist meshkuj, më stulas sa ata po e shtyhen edhe deri në mbi 20 vjetë. Por të vajzat ka sportiste mjaftë që janë 35 e ma shumë. Tash na e kemi rastin e Norës që i ka kalu 30-at, edhe normalisht unë e kom pritë që të ditë takohem me të edhe të bisedojmë për të ardhme në sajnë dështë asë i trener, por ajo ka vendosë me vazhdu tutje si sportiste të thëmë drejten më ka befasu për të mirë. Të kalumen për shamu kur ka qenë Nora e Revis, po e flasë një detalj të vogël, edhe Majlinda në pej e kanë pas një loj barjere, ndështë edhe në familje, edhe në rrëth, deri kur dërë me vazhduti, adet tash me kësyr, me kryu, me gjerë, diçka me bo, diçka me shkun drejtim tjetër jetësor. Dhe më dhonë, ka pas momente kur edhe i kanë luhat me këto tema, tezët e halat e sidomos, se na në pej i kemë të theksu me këto me të kalzu qëka edhe në qëfar drejtimi e të sorë më shku, kështu që to beteja me shumicën e sportisteve i konfitu jo me gjitha, ka edhe prej atyre që e ka ndër prej sportin për shkak të drejtimeve të ndryshme jetësore, të më thonë diçka tjetër i ka jo është ma shumë. Nuk mund të kryojnë familje të vetën, pra sportistët të cilat janë të orientuar në këtë sport, edhe me synime, pra si që është Nora, Majlinda. Po, pa tjetër, tash jemi, po flasë vesh për atë kohën, kur këtë një kanë thonë se ju përduke një si djemë, se nuk përduke shmo si vajzë, du të me elonë këtë punë, sepse du të me mendu ndryshe, po tash... Po flasim, ndoshta para 15 viteve për këto tema, dhe përtash gjitha vajzat në Kosovë kanë dëshirë të ushtrojnë fitness dhe duken bukur, edhe me muskuj, po në atë kohë nuk ka qenë njëjtë. Do më dhonë, tash ato i kanë dikur rrët 30-ave, po flasë për moshën 5-16 vjeqarë, fix para 15 vitesh. Do më dhonë, ka qenë një tabu pikrisht në qytetin tonë, se këto po duken tash me muskuj edhe që kjo është diçka... Jo e mirë, shtu që problemet tila gjithmonë ka pas. E keni ty pra dhe këtë tabu, pra keni njësë nga qyteti PES, po vazhdojmë pra edhe sportet e tjera që të kenë vajza më shumë pra në gjitha qytetet e Kosovës. Garat jashtë vendit, pra sa janë të vështira këto, po flasim për vitet e para, pra kur keni njësë karjerën e thatë prapa edhe para 15 vjetëve kur edhe Majlinda, Nora kanë qenë mosh të njomë, themi ashtu. Po të them drejten, pjesa e sportit për mund ka qenë ndoshta me e leta sfit. Pikrisht për arsyt të asaj që këtë sport e njohë mirë dhe asë një moment nuk ju kom frigu që do të kemi sukses nëse ushtarët ose ushtarët janë të mirë. Do më dhonë që i përmbushin gjitha ato detyra që ja u kom dhënë. Kjo është prej pjesëve matë
doshura në karrierën time si trener, sepse ja u kom dërtu në kokën e tyre një farë winner hat, dhe më dhonë kokë fituse, Majlinda, Nora dhe Distria, po edhe tjerë që ka nërë në bas tënve, që janë tri kampionë olimpike i kemi, dhe më dhonë këto në arenën ndërkëmtarë janë shqu me një kuqim, me një luft pa kompromis drejt fitores, me një vendosmëri të pashoqë. Thëmë drejten, kjo ka qenë ndështë një ndër ato adutët ma të mëdha, kur kemi shku në gara jashtë vendit. Po, sot, jo vetëm prej atërë, por edhe sot, qëfar i dalën dzënësit sportistat kosovor nga vendet të tjera të botës? Po, në në sportin e gjudës e kemë ndërtu një sistem të punës që na karakterizon me judo pak ma të veçantë, edhe normalisht në botën e judos botërore një jemi si shkolla e judos Kosovës, shquhemi me përgatitje të jashtëzakonshme fizike, sportista ta njën luftetarë të vërtet, me një guxim pashoqë, po ajo që ka është me rëndësishme, është qëndrueshmëria edhe dëshira e madhe për fitore, dhe më thonë, që to i kemi ndërtu në kokën e se cilit sportistë edhe normalisht kjo është sfida ma e madhe. Kjo i përket asajonës që e potencove disa herë në bisedën tonë përbashtë, që aspekti psikologjik, forca e mendjes në nivelin elitar është komponente rëndësishme, mos të më rëndësishme. Me qka i motivën sportistët? Pra po du me ndzirë diqka për të asoj që dihen për gjysi, për suksesët edhe një karjerë të suksesshme në sport, për të një sportiste. Qa keni ju diqka ma të veçantë? Aspekti psikologjit... Personalisht ju, sepse sigurisht që ju du t'jeni i pari, e pastaj edhe në zënë situaj. Të thëmë drejten, unë si njeri gjithmonë ju më karakterizu që në gjdo sferë, në gjdo punë, qëllimi im ka qenë gjithmonë me fitu. Edhe në mësime, edhe në sport, edhe në jetë, edhe... Po mendoj që mendësi e kom instalu edhe të nxënës të mi. Për shemull, Majlindën e kom pas, më thonë, eksperimentin e par të punës time, dhe do mos në aspektin psikologjik, edhe Majlinda ka qenë e të mërshme për kundërshtare. Pikrisht për shkakt kësaj forcës, kësaj mendjes. Dhe më thonë, e kjo pjesa psikologjike, unë e kom elaboru edhe në disa takime me njerë sportit, ju kom thonë që ndërtimi i mirëbesimit edhe i qasaj forcës përbashkët mendjes, është sistem, është kohë gjatë. Nuk është, me dhonë, një fjali magjike edhe me që ato i zgjedhëm në krejt problemet. Unë po mendoj që kjo është një proces kogjaj gjatë, një proces i mirëbesimit. Që instalohet me kalimin e kohës. Tash, për shemull, për me ndërtu një sportist me psikologjit fort, unë me Majlindën kom shku kom ulltu gjithë ku. Edhe me ata sportista që ka pas dilema që mundën me qenë matë mirë, na kemi shku, kemi punu, i kemi ndjek në qytetet e tyre, në shtetet e tyre, për mja rritë kësaj vetëbesimin edhe kjo gradualisht, mas një kohë thëke une nuk po muj me ndu qësh mundet mund dikush me mujtë, ushtroj ma shumë, jo ma përkushtume, krejti kom elementet, edhe që ajo do më dhonë nja ka kriju kësaj atë forcën e madhe në mendje, që Majlinda faktikisht për 4 vite ka dominu botën. Në 4 vite, 2013-2017, Majlinda e ka vetëm një humbje, edhe në qëtë 4 vjeqarë kjo i ka arrit krejt tituj të mundshë. Tituj, po. Majlinda mandej ka shërby model për Norën. Nora është një historie ndryshe, sepse Nora me që ndryshmëri, me punë për kushtime, ka arrit këtë pjesën psikologjike edhe ka kulmu në moshën 29 vjeqarë. Për deri sa Majlinda dhe Distria kanë fillu rezultatet e mdha heret, Nora ka kulmun moshën 29 vjeqare, po ajo tash qa që ka rritë vetëbesimin, qa që është e fort psikikisht, që ajo tash për kunder që në këtë olimpiad nuk kaloj që shduhet, ajo do me vazhdu tutje. Nuk dhe të ndalet, pra. Në më do një 42 vjetë dhe do me ecë tutje. Po Majlinda tash, qëfar është duke bërë Majlinda? Majlinda është trener, është dora i me djathë, bashkë me Fatos Tabakun, këta janë njerës që punojmë bashkë, normalisht metodologia punës edhe gjithë qka është up to me, do më thonë, une i punoj programet edhe i diskutojmë bashkë, po tash
dita ditës po ju jep shumë e ma shumë përgjegjësi, atë shumë sa që me lindi si këmë dhanë përgjegjësi edhe në vetë lojrat olimpike, që është gara me fuqishme, ajo ka dalë aty ofër sportistëve dhe ofër laurës, kur ajo ka fitu medale olimpike, kështu që po tentoj të ecim tutje edhe në qatë drejtim, sepse mosha ime është 50 vjeçare, edhe faktikisht unë du të vazhdoj të punoj, normalisht do të punoj deri sa kom energji edhe sa kom forcë për punë. Por prapë se prapë... Jo numrat në vjetë, po, është energjia edhe e vërtet, vullnete. Në po ndihem shumë mirë në këtë kontekst, edhe du me vazhdu tutje pa tjetër, por gjithsesi ajo që ka mas shumë t'i pomlohë, thëmë drejtë e njën vetë mëlltimet. Mëlltu po pritaj, edhe në këtë rafsh po më zavendësojnë si gjduhet, po shihen edhe rezultatet, edhe do doja shumë që të kem ma pakutime, të punoj ma shumë këtu, e ndërsa trenerët ose më thonë asistentet e mi të ecin tutje me sportista. Te klubi ka interesim tash më shumë prej anës të trive që të merën me këtë sport? Po, sporti gjutës më pej është është i popularizuar, po. Ajo që ka është interesante dhe rëndësishme është që ne si federatë tash përdalim prej zhargonit klubit, se në klubi kemi në të vërtet një masovitet edhe cilësi edhe gjitha. Programi Kosova Shteti Gjudës në kuadrë të Ministris Sportit, që është për federatën tonë, i ka rritë edhe klubet tjera në qytetet tjera. E kjo e gjitha me ndërtu një piramid që me pas bazën matë gjanë, për me pas edhe ne si qendër nacionali atë e në qytetin e 5, me pas talent edhe të klubeve tjera në mënyrë po. Kjo edhe ka ndodhë me Laurën, që është një vajzë që ka alë shumë e re prej qytetit Mitrovicës, ka ndodhë edhe me Lorianën, që është, pamvarsisht që është vajzë e vlau tima, jo, ka fillu me gjudo në Zvicër, e ka ndje vetën shqiptarë dhe ka arë me prezentu Kosovën, do më në qysh në vitin 2016, kështu që tash një farforme në qytetin tonë, po i grumbullojmë talentet e shqiptarë ku do që janë, po, edhe kjo për rezulton me sukses, me vetë faktin, se tash kemi medalist evropian botërorë edhe nga qytetet tjera. Pa dasht me qenë lokalist, me qenë se pra vim prej qytetit 5, por i dalon kylloj talentit tek trit e 5? Unë nuk e kisha nda në atë formë, do më thonë me region, sepse nuk qëndronë. Talent edhe fmi të talentumë për sport e ndryshme ka në gjdo region. Në pej ka shumë, ma shumë fmi që stërvisin gjudës në qytetet tjera, do më thonë është bazë... Kjo përshkak të juaj... Po, përshkak të klubit, përshkak të suksese, por unë nuk e kisha nda këtë piesë në... Kështu më thonë, po, në rajone geografike, sepse nuk qëndronë kjo. Laura, për shemull, është një vajzë Mitrovicës, e cila me të vërtet ka pas predispozita fizike të jashtëzakonshme për sportin e gjudës. Po, do shta që edhe në qytetet e tjera të ketë trajner si ju, që më te për ti motivojnë e ti stërvitin njëra adekuate. Klubet po punojnë ma serizisht, po për nivellet lartë, është pak ma ndryshe. është, si kur më thonë, në klube e kry në shkollën fillore, ndërsa të mesmen edhe specializimin du të me e kry me trener që e din rrugën drejt medale velitare. Cilat janë përfitimet nga ky sport? Pra, gjitha ta prind, ndërsa që janë duke na përcjellur në këto momente, pra të ju tregojmë se qka janë të mirat benefitet e sportit të gjudës. Po, nëse flasim për anën psikofizike, që për mu është më rëndësi. Do më thonë, sporti gjudës është sporti numër një, si pas organizatave për drejtat fëmive, që i zhvillon aftësit psikofizike për fëmit prej moshës 4 vjeqare dheri në moshën 21 vjeqare. Do më thonë, këtojnë hullumtime shkencore, nuk është që po i themun. Do më thonë, shumë prind në botën e jashtmes, do mos në Perëndimës, do mos në Francë, i dërgojnë fëmit me stërvit gjudo për me u zhvillu mirë fizikisht, e ndërtojnë mirë anën psikologjike, edhe faktikisht bëhen të gatshëm për me pas një jetë të sukseshme në qëfar do drejtimi jetësor që ata
shkollë. Pa, pos fizikës është edhe psiqika, që e përmendëm vazhdimin e gjatë misionit. Pikrisht, pikrisht, është një sport i cili e mëson respektin, e mëson disiplinën, e mëson hierarkin, gjithmonë është dikush mbi ty, qashtu që shne kemi pas në të kalume në dështa në familje tona, unë përmendoj që gjdo fmi që stërvit gjudo, kur të këthejet në shtëpi, ka me ditë me respektu prindin, ka me ditë me respektu vlaun motrën, sepse në klub nuk ka të privilegjuar. Do më thonë, për kunder raporti që muj me pasu në medikendo, se mundet me qenë edhe fmi u im në stërvitja, aty s'ka të privilegjum, aty ka hierarki, aty ka disiplin, respekti mbi të gjitha është. Në fakt, gjudo është kultur japoneze. E judo është një sport në cilën jënë dëgërshetume e kultura japoneze. Japonia njëhet të të thotë në krejt botën si vend ku mbi të gjitha është respekti. Atje për gjithë shka mund është me pas problem, po për respekt së mund është me pas. Në gjdo kush ka pas rasin, edhe më thonë knaqësin, me vizitu Japonin, i kësha inkuraju gjithë më shku me vizitu edhe juve, edhe mandej, e kuptohet edhe sporti i judos ma drejt, sepse ata e kanë kultur. Jënë 2 milion japonezë që ushtrojnë judo. Po, fillimisht në vitin e parë, 2-3 stërvitjeve, ata pëthuj se nuk mësojnë as pak prej sporti i judos. E ushtrojnë disiplinën, nuk ndodhë në palestrat e tyre me pas dikush që vjen aty me pages, me pastru. Gjithmonë nxënës të pastrojnë palesën, ata merën me higjienë, ata merën, në fakt që toj mësojnë qysh në fillim. Edhe na tentoj me e bo një... Tek ne ka filluar pak të humbë kjo, ky loj vedisimi të cilin e kemi pas në kalume. Na në gjithë do tentojmë së to me mbajtë, po në të kalume në kemi pas matë theksumë, po na në sportin tonë tentojmë edhe unë po besoj që me sukses, ja rrim që gjdo fëmi, pamvarsisht, sa ecë për para me karjerën sportive, disiplinën edhe respektin në shëqëri, në familje, në shkollë, ku do që në punë, e ka. Do të thotë, bëhen njerës të mirë, të sukseshëm, që kjo është edhe qëllimi kryesori sport. Por edhe luftarak atëherë kur është nevoja? Por normal, ajo tash është i përket asaj pjesës, e kemi të ndërtum gjithmonë edhe pjesën e vetë mbrojtjes, bile me shumë ministri, me shumë organizata ju qeveritare kemi pas edhe takime për me pas edhe programin e vetë mbrojtjes, sepse gjithmonë njëtë mund është me hasë në situatat pa lakmushme. Është një sport i mirë, do të thëtë nuk parashije dhe aty veç me u bo dikush si kur këto kampionet ose kampionat tonë, por edhe mu bo një modeli mirë edhe një fëmi i mirë për shëqërin tonë. A ka prind të tilë që kur i sjelin fëmit kanë kërkesa, pra që fëmit të tyre tjenë si kurse Majlinda, Nora, Distria dhe të tjeret? Po, tash një pjesë e madhe e prindve jënë të vedisumë dhe e din që fillimisht ata kur i sjelin fëmit, kur kontaktojnë me mu, fjalia ime e parë është që sjelin fëmin këtu me u eduku, me u forcu fizikisht, me u bëhë fëmi ma i mirë, edhe që kjo duhet me qenë qëllimi ju i si prend, që është edhe qëllimi im, edhe me fëmi të mi, për kundër që unë jam trener aty, që ka prend subjektiv, edhe që si ta bjenë fëmi në basë në shtaqysh në fillim, thotë, a mundet mu bëhë si Majlinda, ose si Dikush, ose si Nora, ose Distria, ose Akili, ose këta kampiona tonë, unë me ata prend kom pak problem në komunikim, ndo njerë bona pak ma i rept, edhe ja u komunikoj që ato që duhet me e kuptu ata që fëmija në qysh në fillim, nuk mundet me u para po që mundet me u bënë ndë një kampion, është proces, 10-15 vjeqar, e tash me janisa i prej fillimit, e gjdo dit me diskutu njajtën tem, për 10-15 vite ajo kalon pak në monotoni, sepse nuk dihet fëmija qysh ka me reagu, situata, po, situata dhe ndryshme. Flasim pak edhe për pjesëmarrjen tuaj në këto gara ndërkombëtare. Si po ndjeni tash pas lojrave olimpike në Paris? Ma përmendet në hyrje të misionit një farë sindromja, se ishte e sindromi blu. Po, është një sindrom që internet përshkruhet me fjallën Olympics Blu, që i sulmon sportistat edhe trenerat që arrinë rezultat.
Kjo më ka ndohë në vitin 2016 për herë të parë, kur Majlinda është bu për herë të parë kampion olimpike, edhe nuk kom shku në pushim me familje dhe me fëmi, kemi shku në Shqipëri, një javë ditë, edhe të them drejtë në gjithë ditë më delë ke punë me fëmi të mi. Kuptim në gjithë bisedë, gjithë diskutim, e une personalisht e shisha në kontekst negativ, e nervozme. Edhe të them drejtën, u shqetsova mas 3-4 ditë se mu ka duk që medalja e parë olimpike e artë për Kosovën, une trener, protagonist në qatë medalje, mu ka duk që duna me u knaq ma shumë, që duna me shiju, edhe ndodhi krejtë kundër ta. Kom thirë në telefon një mik timin që është trener me rezultatet më dha me medalje të artë olimpike dhe i thash, jam nervoz, shumë mirë, po kom shumë nervoza, me gjithë kanë po më del punë, në fakt subjektiv në situatat ndryshme, edhe i filloj me qeshe dhe më tha, më sungut kjo të gjatë 6 muaj. 6 muaj? Po. Ko 6 shumë? Po. Po së gjatë ka? Faktikisht, qështu ma tha, edhe në parim, kur po e arrim një sukses në lojra olimpike, po flasë decidivisht për lojra olimpike. Edhe në vitin pas Tokios, e tash e di që ka po mpret, e di në qëfar faze jam, e di që shme e menagju, e menagjaj pak ma mirë, nëse e sho vetën që s'po mu i me i menagju situatë ndryshme, ri pak ma shumë vetëm edhe ledzaj, e kom gjetë formën që shme e te i kalu, problemet e njajta i ka pasë edhe Majlinda, ajo edhe është rëfy në gjisa emisione që ka pasë atak paniku, do më dhoni i ka eskalu pak ma shumë se që duhet, problemet njajta ka pasë edhe Nora, problemet njajta ka pasë edhe distria, këto trijat edhe unë. Do të thotë jemi balafaqu me qatë sindrom, po tash jem të umarë me qatë qashtje ma shumë, jem të punu me e menagju, dje e kom thirë distrinë, thash, marë pak në stërvitje, tha, po, jëmë në pushim, thash, po, hajde të rrimë, edhe kemi diskutu një gjysore, një orë, për që qashtje, thash, na du mi ndimu një një tjetëri, ti të regonë, ti që shpe me në gjënë, e unë e po të regonë. Kështu që është ta duket pak e qudeqme, po, edhe shkenë starisht që shë kanë spjegu, do të thotë, një pikë që e ndjekim 4 vjetë. Cikli olimpik është 4 vjetë. Na 4 vjetë punojnë për një pikë që tu, për një arritje të madhe. Edhe gjithmonë, krejtë kohën jemi të ungritë, kërë me dash me pushtu një majet një bjeshkes, edhe ajo me zgjatë 4 vite. Qëfar dalime kishin këto lojra olimpike për juve me lojrat olimpike të kaluara? Po të thëmë drejten, e kemi gjetë Chelsea si mu përgatit, në gjanë së të dinë, e kemi të ndamë këtë 4 vjeqarin në fazat ndryshme, periodizim quhet në këtë zhargonin sportiv, i cili i ka ato specifikat e punës që janë me të vërtet shkencë në vete. E kemi bo punën mirë që 3 lojra olimpike, por shpesoj të vazhdojmë edhe tutje. Ajo që ka është loj e cilën duhet me dit me lujt është kjo ana progresive e sportit. Sportit nuk ndalët. Na qashtu që shemi stërvit për 2016, për Rio, andej për Tokio, nuk kemi mundur të përgatitem për Paris. Sëpse sportit vetë vetëu evoluon. Nëse ishe futbolistat e kohës Pele, kur ka lujt, nuk e dija të kujtohet, ose Maradona, kur ka lujt, edhe tash tempo në lojës në atë kohë, edhe tempo në lojës në këtë kohë, kur tash sportistat jënë bërë pëthuj se robot. Edhe atëherë që është lujtë futboli edhe tash, ka të bëjë shumë ndushimet në dhe, dhe më thonë është progresive. Nëse një sistemi punës ka funksionu për qëtë olimpiad, për olimpiadet në tjetër, pa tjetër dush me pas një ndjekje të trendit për me mbet në trend. Qështu si kur teknologjia ju je televizioni që të shta para... Po, sigurisht, ndran. Nëse nuk e ndjek një trendin, nëse teknologjin nuk e ndjek një, automatikisht mbet në pa një ajtë është edhe në sport. Të më thonë 100% dush me qenë në hap me kohën.
Toni, me të vërtet na keni bërë shumë krenor, gjithmonë gorat e cilat keni marë pjesë, ju vetëm krenor, por edhe shumë emocional në rastet të caktuara, prap edhe ne në për shtëpi ose në punë kemi qojtë me, bashkë me juve për shkak të gëzimit, pra, lëtë gëzimit për shkak të fitoreve. Është një ndjenjë krenarie dhe vetë kur dëgjohet intonimi i himrit tonë, po ju personalisht, si e keni përjetu këta për herë të parë, pra kur është dëgju himni i Kosovës? Po të them drejtën, qysh në fillim, kur kemi fillu me fitu medale, ndoshta edhe prej garave të vogla, fillimisht na gjithmonë jemi rrit me himnin tonë kombëtar, me flamurin tonë kombëtar, dhe normalisht ato janë diçka në veten tonë, diçka në gjakun, në gjenin tonë, dhe janë pa krahasueshme. Po fitoret e sportistëve tonë në gara, them drejten, na kanë ngrit një ndjenjë interesante, e cila tash po të lidh me simbolet e shtetit tonë, të cilat simbole unë gjithmonë i kom konsideru si simbolet lirisë të popullit shqiptar në Kosovë. Sakrificës për lirisë, për është. Po, edhe çdo him, çdo vend i parë, gjithmonë mu më kujton njerëz që kanë dhënë jetën për këtë vend. Gjithmonë kur ndëgjohet himni, kur ngritet simboli i shtetit tonë, mu më qetë në qatë rafsh. Domethënë më kujton njerëz, miq, cilët i kom njohë që kanë dhënë jetën. Në Rusi, pra si ishte ajo ndjenja kur flamuri i Kosovës është ngritur në Rusi? A, Rusia është historia në veti. Domethënë Rusia nuk ka asë një problem me ngritë flamurin kombëtar, të më thonë, këtë rast Shqipëris, po. Shqipëris. Problemi i Rusis edhe Kosova, i Serbis është Kosova, edhe simbolet e shtetit Kosovës. Shtu që ajo në Rusi me të vërtet kanë qenë... Si arriti që Rusia ta pranoj këtë? Ka qenë sfideve qanë, ka qenë një luft kërgja e madhe diplomatike, në rëthanat e sotit me siguri që s'kishë ndodhë kur, sepse përshijet se qëfarë me qëfar njeriu ka të bëj botë atash, që është të destabilizu botën, do të Putini. A ka pasë ndërhyrje po nga Vladimir Putin? Po, po në atë kohë, thëmë drejten, ka qenë, para se të njësëshim në kampionat evropian, në Kazan, një qytet atje në Rusi, nuk e dinë cilën pjesë i bjanë, na kanë premtu që do të marim pjesë si shteti Kosovës me gjitha simbolet. Kur kemi shku atje, derisa ata janë binë që na kemi hyp në aeroplan, prej Stambolit për Moskë, në qatë ndërko, 3 ore gjysh ka zëtë fluturimi, në qatë 3 ore gjysh, ata kure janë vërtetudu që na kemi hypë edhe po fluturojmë drejtë Moskës, kanë marë në qatë kohë vendim, që na s'kemi pas mundësi me u informu, që s'mundën me marë pjesë i Kosovë, po me flamur të Federatës Botërore Gjudës. Kemi më rria tje, me agronin, me ekipin, edhe kur kemë shku në akreditim, kom shkuun, ma kanë zëtë letërën aty të shkru në ato do të thëtë simbolet e shtetit, dush mi në nënshkru. Fakt, kërë e këmë po, thash, na e mi marvesh, ndryshë, tha jo, është marve ndim, unë e vishë e këmë gjujtë atë letën, thash, na nuk pranojmë. Edhe, ma ndej ka zgjatë që kjo një, më së tëmë, një 28 orë, sepse garat ishin, do të thëtë, na gjithë zakonisht të tojmë 2 ditë para garave. E ka pas në të një kusht, pra, që të pranoheshin këto simbole? Po, ajo që ka qenë specifike është që ka qenë gara e fundit para olimpiadës. Nora nëse s'kish marrë pjesë që atë gara s'ish kualifiku. Edhe ministri punëve të jashtme Lavrov ka bo problemin, na s'kemi pranu, ma ndejo bo pak problemi madhë, deri në 5 minuta në 12 kanë fillu garat, na kemi qenë të informum që s'do të marrën pjesë edhe na nuk në shumë për 5 minuta në 12 na ka ardhë informata që direkt kryeministri Rusisë Putini ka marrë vendim që duhet me i leju se kanë sportistë të nivellit lartë. Presioni ju ka orë pikrisht për shkak të rezultateve të Malindës asaj kohë. Malinda ka qenë në atë kohë gjudistja me Amir në botë. Edhe kjo i ka vunë presion. Malinda ka qenë kandidate për medale të artë në lojra olimpike, që ma vonë ndodhë. Kjo garë ka qenë prill, olimpiada ka qenë në fund korikut ka fillu. Qarë prezentimi i Kosovës, a? Që ato që s'ka pas mundësi të bëjën dhe politika? Po, mendoj që rezultatet e gjudës
në kohën kur Malinda ka fitu medalje të artë olimpike, pa tjetër që e kanë te i kalu anën sportive. Ajo, nuk është dimenzion sportiv, me qenë që është diskutu edhe në këshillë sigurimit, është diskutu në Parlament Evropian, është diskutu në gjitha instancat ndërkombëtare politike, edhe shtetet mike e kanë përmend gjithmonë si një ndër arsyet pse Kosova e ka meritu lirinë, pse na jemi shtet, edhe shikoni se këta kanë potenciali edhe rini qënosh, aqësa prej një vendit i dalur prej luftës, kalin një sportisti këti kalibri. E mbasoj kam vazhdu, edhe kjo tash po vazhdojnë tutje, kështu që... Po shteti Kosovë, sa bëri për Tonin dhe për Majlindën? Unë po mendoj që prej momentit kër Majlinda është bu kampione botërore për treja, diku në vitin 2009, ka pas levizje pozitive në gjitha qeveritë. Ka fillu me Memlin kur ka qenë minister, mandej edhe kujtim Shala ka qenë edhe njëri cili ka vazhdu, edhe me qeverin aktuale, kemi raportet mira, edhe faktikisht qëthmon edhe ata njërë progresive i kanë avancu ligjet edhe përkrahjen për sportin, po mendoj që sot sporti në Kosovë është në një situatë jashtëzakonisht vëlitshme. Sportistët elitarë për edhe ata trimët me perspektivë kanë kushte, kanë mundësi të ecin për para, kështu që... Edhe ju keni pas mundësi, sigurisht Alja një Kosovën, edhe Majlinda, po nuk e keni lënë as Pejën, as Kosovën. Po, kësi mundësi oferta ka pas gjithmonë edhe ka gjithmonë, edhe për Musi trener, edhe për Majlinden, po tash unë po mendoj që s'ka arsy me levizë, normalisht... Ka oferta që materialisht janë shumë ma të fëqishme sa ato që mundëm na e realizu në Kosovë, por ndjenja e të fitumit të një medalje olimpike për vendin tëndë edhe për ndonjë vend tjetër është shumë ma ndryshë. Nuk e di që shisha ndi me qenë trener në një shtet tjetër, nështë a isha gëzu për sportisin, nështë a isha gëzu për punën teme. Personalisht për jo për kombin. Me ka që ndalet. Kështu ndryshë bileqtash në Paris medalet e fitume, atë shumë ka pas për qelje të garës e gjudës, sa jëmë habit, sinqeresht, unë përmendoj që kur kom hynë brami me pa rjetës qalë, ndështa me mëstëm me dhjetra mira, po me mira mesaje dhe urime i kom pas nga shqiptarët ku do qenë, kështu që kjo nuk blehet me para, kjo është diçka tjetër. Është shpirtërore e brendshme edhe pastaj që do të mbeteni edhe si ideal edhe për kombin. Për fund, keni ndoshta ndonjë peng që ju ka mbetur gjatë kësaj karriere edhe që dëshironi me arrit? Po, unë mund të jem jo i sinqert nëse them që më ka mbet diçka pa arrit. Ajo që ka më ka mbet pak si një pik në karrierën time si trener, është që Akili ju afru shumë medales olimpike e nuk kem të tilë për meshkuj. Tash, në Kosovë është mirë që popunohet shumë dhe ka shumë vajza e gratë fuqishme që po luftojnë për drejtat e tërë dhe unë jëmë pro kësaj edhe po mendoj që e kom dëshmu sepse vajzat tash jënë matë fuqishme të dhe në sport. Po ajo që ka për mund ka qenë në qëtë pjesën e karjerës time, po flasë për nivelin matë lartë, si një ndjenje keqe, është pëse ja rriti derin gjusën finale, për pak më shku në finale, nuk ja rriti me fitu medale, kështu që ndoshta që kjo është ajo pjesë, sepse ju afru shumë, mos t'ju kishë afru. E ka mundësim për sëria, po ju? Po, ajë do të vazhdoj tutje, po aty ku ka mëri që tash, gjusën finale të lojra olimpike, për me mëri prap, është sfidë në vete, ajë jo vetëm që arriti në gjusën finale, po në një moment e kishte një aksion që si pas me e ka mund edhe tjetë pik, e me qatë pik a i shkojke në finale të lojra olimpike. Atë shumë ju ka afru, edhe kjo pak ma ka kriju në kokën time, ndështë ta një ndjenjë që na duhet edhe një medalje olimpike për meshkuj. Për tardhme, sigurisht, e presim. Kënë do një mesaj për gjudistet e ri, a lindë sportisti këti kalibre, pra si që është Majlinda, apo bëhesh? Definitivisht bëhesh. Bëhesh. Krejt garust, shumë këm pas fëmi matë talentum, ndoshta se Majlinda, që e ndalë, e kjo së ndalë kur
sonë dalë as Nora, as Distria, mm-hmm. as Loriana, as Laura, as Akili. Këta e në fëmi që nuk jënë dalë edhe sot i nje bota me rezultate, me të arritura, kështu që mesajë im është vetëm të punohet kur mos mund dalë për me realizu andrën. Duhet të ndrojmë, për të punojmë fuqishëm se andra gjithmonë realizohen, e këta fëmijë tanë në sportin e gjutës, do të thotë janë shembulli më i mirë që e kanë prek majat botërore dhe sot i njeh krejt rruzullit toksor. Faleminderit Toni, e di që ju nuk do të ndaleni, edhe ne e presim edhe sukseset edhe fitoret e reja që do t'ja sjellni Kosovës, se besoj që tu të kemi mundësi përsëri të realizojmë emisionet të tilla. Faleminderit që ke ardhur prej peje sot në Prishtinë. Suksese. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi që biseduam bashkë dhe shpalosëm ndoshta edhe pjesë të matfellat e rrugëtimit tonë, kështu që shpresoj edhe të armën të jemi safirë juaj. Kënaqësi gjithmonë.